Në moshën 34 vjeçare, pas një aksidenti që psoi mbrëm në Hajvali, ka ndruar jetë Arban Sopiani. Lajmi bëhet edhe më i rënd pasi ndjeri la pas nënën, gruan dhe një vajzë. Këtë e ka bërë të ditur faqja e fshatit të tij. Njofti mortor ndron jetë Arban Sopiani. Në moshën 34 vjeçare, pas një aksidenti që psoi mbrëm në Hajvali, ka ndruar jetë shoku dhe banori i dashur Arban Sopiani. Arbani la pas gruan dhe vajzën, nënën, vëllezërit Shkëlqim me Dritën Sopiani, familje të gjere të dashur dhe tër lagjën ton me kujtimet e mendimet më të mira për të. Ngushëllim e familjes Sopiani dhe tër komunitetit për humbjen e madhe, shkruhet në faqen e Facebookut Hajvalia.